Atëherë, që ka dy seanca sot në dijen intime. Ndërkohë që unë me të zgjedhur si avokati dy të akuzuarve, Valter dhe Lirë Mollaj, kam parë që ka dëshmi kontradiktore të forta midis vajzës që ka ngritur akuzë dhe vetë njërin nga personat e akuzuar që është bari ju në rastin konkret. Dëshmitë të cilat mua më kanë krijuar bindin që vajza është tërësisht në një pistë të gabuar, por më kanë krijuar bindin që vajza di për ngjarjen. Në a thot vërtetën apo fshehet një vërtetë tjetër, kjo është çështje që i takon hetimit. Mbi këtë bazë dhe duke pas informacion se vajza mund të largohesh, un kam kërkuar në gjykat të bëhet sigurimi i provës. Gjykata ka marrë vendim. Në fakt kërkesa ime është ndatën 6 tetor dhe gjykata ka marrë vendim ndatën 13 tetor në dhomë këshillimi për të pranuar sigurimin e provës. Në basë këti momenti formohet turbi gjykues dhe sot në orën 10 ishte planifikuar marrja seancës, marrja në seancë dëshmisë vajzës. Ky vendim është marrë ndatë 13 dhe çuditërisht në datën 14 po gjykata kanë nxjerrë vendim aresti për vajzën. Çka mua më lejnë një shije jo korrekte në kuptimin procedural, për disa arsye. Nëse është shkak kërkesa për sigurim prove, unë filloj të dyshoj. Mbi mënyrën e po themi, ndikimin mbi vajzën. Nëse është shkak tjetër, të cilën unë nuk e njoh, që prokuroria ka prova të tjera mbi vajzën, kjo do ngelet për të parë sot. Por vajza është arrestuar si rezultat i vendimit marrë në mungesë të saj, në datën 14, pra një ditë mbasi është vendosur lejimi i sigurimit të provës. Dhe sot në orën 10, unë kam ardhur për seancë gjyqësore për të marrë dëshminë e vajzës. Po kështu kam informacion që sot është dhe marrja në pyetje e personit të arrestuar, pikërisht të Eglantinës, të Martinës. Ju sapo thatë që ka ndikimet e tjera. Për çfarë ndikimi është flisën zotë avokat? Jo, unë flas për mënyrën se si gjende në dosje dëshmit të cilat çuditërisht kanë një rjedh jo normale. E them këtë për shkak se nëse në fillim më shtedhur një pistë nga vetë Martina dhe jepet një interna lëvizje, jepet një pistë tjetër, në moment që kjo pistë është verifikuar dhe nuk ka rezultuar asgjë konkrete, këtë e them me nga provat që ka dosja, atyre vajza ndronë një pistë tjetër dhe në basmarit së dëshmisë së vajzës arrijet t'i meret po bariut, i cili ndodhi arrestuar, e njëta pistë e dytë. Kjo flet shumë për një hetim, sepse nuk ka mundësi që dy persona të ndryshëm, që japin njërë një variant të gënjeshtër, përsërisin një gënjeshtër tjetër, por në një version të ri. Pra, për të tërë shqipë, po u thua që u është diktuar kjo gjë? E, këtë, unë nuk mund të konfirmoj që u është diktuar, por unë them që është influencuar. Se nga kush kjo ngelet për të parë, dhe kjo ka qenë shkaku që unë kam kërkuar sigurimin e provës, në mënyrë që nesër vajza mund të jepte një version tjetër, apo mund të zhdukeshe si në rastet tjera që unë kam pasur, që kanë dhënë dëshmi, të cilat logikisht nuk janë konfirmuar, dhe më pas personi që ka dhënë atë dëshmi fajsuese nuk është gjendur më. Kjo më ka bërë që të veproj në këtë mënyrë. Më vjen keq nëse kërkesa ime do të jetë bërë shkak për arrestimin e vajzës për këto motive. Unë dyshoj në këtë pjesë. Në fakt, vajza a është pjesë e kësaj rasti? Nuk mund ta them, por mua më krijohet përshtypja që vajza diçka di, sepse nga komunikimet që janë ose nga mënyra se si serviret ngjarja, unë dyshoj që vajza diçka di. Por unë nuk besoj kurrë që vajza është pjesë e marrjes pjesë në krim. Të paktën nga këto dhënat deri tanishme. A ka qenë pjesë atje, ndoshta nuk është direkt në krim, por a ka qenë kur ka ndodhur ngjarja? Nëse më pyesni mua, unë them versionin e servirur deri tani nga kjo vajzë, e cila është burim, për mua është version tërësisht i pabazë dhe ky është version totalisht i pabesueshëm. Tani dëshmia e vajzës sipas jush që ka kaq shumë dëshmi që përplas me njëra tjetër. Ju jeni gazetarë dhe keni marrë dhe intervistat vajzës. Jo. Okej, kolegët e juaj. Nëse shohim me kujdes, dëshminë e parë, deklarimin e parë të servirur nga vajza, me deklarimin e dytë të vajzës, ka ndryshime thelbësore, të cilat në mënyrë po nga njëjtë vajzë, në mënyrë të lirë, para mediave janë hedhur poshtë dhe thonë që mua më janë diktuar. Kjo ka qenë arsyeja
që un kam kërkuar sigurimin e provës. Pra le të sigurohet në gjykat dëshmia e saj, sepse jashtë mund të jetë objekt ndikimeve dhe influencave nga më të çuditshmeve. Nuk po them as presion. Nuk e them dot këtu. Sa them dot se nuk e kam informacion, ama mënyra që një njeri servir versione të ndryshme, njëherë par një version, njëherë një tjetër dhe para medjave një version tjetër të bën logjikshëm të kuptosh se ajo minimalisht ose fsheh diçka ose është në influencën e personave të tjerë. Pikërisht për të eliminuar këtë situatë dhe për shkuar të një hetim korrekt, për të zbardhur realisht vërtetën, jo për të thënë që gjetëm një autor tani dhe hajtë merremi për të gjetur prova aty, unë nuk i përkas këtij formimi.